Që kjo në pika shkurta, se atje normalisht zgjat më shumë edhe bëhet me kushte më të mira. Patjetër. Që mos më dal gjoku, që ja ke prit. Që mos marr në infektim të mundshëm etj. Hijama është nga terapitë e vetme që shumë shtete janë munduar ta rënojnë si terapi, sepse normalisht i cënon medicinën, e cila është tregtia më e fuqishme në botë. Janë përpjekur që ta rënojnë, të gjenë një efekt anësor të kësaj terapie, mirë, por nuk kanë mundur dot. Nuk kanë mundur dot. I gjen efekte. Pra është vetëm një terapi që nuk ka efekte anësore. Po. Ja drafani. Kur do? Dhe gjeja ti shohi shurën e dhe. Po bëjë. Ha. Si të marë në rabi e mërë, ka më shumë në ti i falë shurën dhe. Ha. Po u krya? Dhe më thënë, kjo quhet terapia hijamës. Si të shikohet, është shumë e thjesht, shumë e thjesht, e letë e bën... Po, kërri, të kërka i furën dhe loj, brava quhet. A qohëm? A, qohë shtë lirë. Vetëm pak, nga dalë, shumë nga dalë. A, mashallah. A mu jemi folë të fjallë? Po, mëre. Sonë të e bënë e hijamën, Fatanderin rastisht të takoj doktorin e specializuar në Egjipt, vlaun tonë nga Shqipëria, Emnin. Armando Osmani, i cili kishte krye Ezherin, ku kam kryu në Ezherin para 20 viteve, por kjo ka specializu hadithin edhe ka bo mjekësin e hijamës. Kështu që pata rastin, fatin e mirë pata, këtu te kjo studia Kryshia Showin bashkë me Sadri, të cilit këtë mja bo hijamën, ta? Hijami është që filloj operacionit të cilin unë rastisht pa do një dakordim për parëshëm, pa për premtim, e bëmë këtë hijamin këtu, që edhe ta bëjmë reklam, po edhe ta praktikojmë si suneti pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam, të cilin e kishte urdhrua Gjibrili aleyhi sallatu aleyhi sallam në uthimin e ti mbi shtatin qijel kër zbret të poshtë, i thëtë pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, ja nëbi Allah ose ja Resul Allah, predikoja dhe tregoj i metit tantë, i neve, muslimanve, që të bëjmë hijamën. E një prej aty në praktikave që e bëjmë, kjo është të une që e bëjmë, unë që e bëjmë 4-5 herë hijamën, po kjo fatin unë nderin ndjeva sonë të që kesh në vlaun tonë të specializuar në këtë drejtim, elhamdulillah, për ndryshe kemi bëha dhe prej doktorave të Egjiptit e Turqis e kështu më rrath. Sonë të e bona për shqiptarëve? Ja ju përshëndes nga kjo tavolin e përpiluar këtu për këtu në studio, sonë të. Përshëndes shumë buqë, që pranuve. Përshëndes. Bravo qëvë se valla trebë këkëshë. Të rrimë në bëhë gjame. O, të rrimë atë që të rrgënë tjarë. O, së të rrimë. Përshëndes edhe uqës, të ndërum. Miku tim, që në ndimoj sonte, falimderit e juve. Knejsi, Sadrik, knejsi. Gjitha tyre që ka nevuj, ju thujem dretar në ose shkoni tek Armando. Falimderit shumë. Knejsi, zotë i rrujt, Allah në shpërblem.